Jo, mi se vini me tani reakcion dhe qëfa do bëjmë tani. Atëre, Matolale, Jolie, me tha t'ju ishtë abja tani në për komente dhe pa umbur shumë ko. Fucking Matolale, let's get it, man. Do shta nuk duhet të ndaloj për këto gjëra. Kavo, be. Që këmë të je këpë kjo? Që tani në gjënë sigurisht në një pjesë filmi, nuk duke ta si këngë. Qo është një apo më thot por në asaj nuk i fori. Se zemër ma ka thyre dhe me më vete mori. Maturale, zakonisht tira të këngët me super energji. Nuk va vir të vëndja që do ishte një këngët ti, hajde ma. Dramatike po shumë e buku ishte gjithë kjo story. Emocione që mi dhe ti, shori. Zholi, zholi, problemi vetëm që kisha ishe ti. Zholi, zholi, desha me jetun qëtësi, po pa ty s'ka qëtësi. Tani më dhuj me kë ha, me kë pi, me kë ri, me kë shk, me kë bon, me kë qesh, këm pedon du t'a di. Ma se... Kjo është stili Matos, edhe që kjo kënga është në ato dhe këngët prapër stili Matos, ndjej. Kisha ishe ti. Zholi, zholi, desha me jetun qëtësi, po pa ty s'ka qëtësi. Tani më dhuj me kë ha, me kë pi, me kë ri, me kë shk, me kë bon, me kë qesh, këm pedon du t'a di. Ma se zezi shëti, po prap qa kom për ti vetëm tashni. Si se tham kur, se sa ndjenja kishim. Tani ma ven kishim, pysim prapër ishin. Ata që zonin t'ja dishin, tani dun t'a prishin. Shushit e kshia, vetëm ku një përshtishin. Kujt vija të shpia, me t'mar mama mia. Ndjenjat mdhaja, i mala e gjia. Tani kur e... Si dalë, më pëlqenë o njerë kur bëjnë gjithë qudiqme. Të qudiqme, kjo nuk është fare qudiqme, për kanë lafin si... Dryshe, nuk është stili i ti, si shumë favela, kur imaginoj matën, imaginoj këngën favela, e kuptonë, pra ndaj që... Kur kam atë loj këngë të përfituruar, edhe shkjoj këtë loj këngë, e them që kjo është ndryshe nga të këngë, e është kuptimin. Po them që është nice në njerë të gjësht këptarat që bëjnë kështë të ndryshme, sepse dalon pasaj që ka aftësin që të bëjnë qallë muzike të dojë. Pasaj, me them, bën njërën se e zgjedh. Shumë këngëtar bi vetëm një lloj. Po ndoshta po duan e bindë edhe lloj tjetër, këtë do them. Ti rrugës shofia shpesh, njerëzit ikin nga dashnia. Fori, gjithë që është një por thot por në asaj nuk i fori. Se zemër ma ka thyre dhe me vete mori. Dramatike po shumë e buku ishte gjithë kjo story. Emocione që mi dhe ti shori. Apo t'flet do t'a verës, apo nim flat në verës. Në shikimin t'a deres, unë komet prap si kur heres. Par, me shi gjet nge vra. Zemra mu ka qa, nuk du t'a pranoj që për ty po mendoj. Ndele shdo shtekën shdo. Wow, ka 2 minuta e 10 sekonda, më duke si kur ka 15 minuta që po këndonë është. Ka thënë gjitha të gjëra. Pem që shikoj, edhe me shdo femë tjetër që po shkoj. Nuk ndjej mos si du mos si shioj. A ishte malkim, a ishte dashni. A ishte e bajt, a ishte i zi. A ishte faj i ma faj kishe di. Tani nuk e di, tani mos du me nise. Fori, gjithë është një apo më thot por në asaj nuk i fori. Se zemër ma ka thyre dhe me vete mori. Dramatike po shumë e buku ishte gjithë kjo story. Emocione që mi dhe ti shori. Ato si ishin të vërteta. Nuk ishin të vërteta. Dhe po të ishin. Wow. Ka bërë shumë stërvitje, ja? Kam
fixim de këta me violina, po me këto... Këto gjera, se çdo që bjen, pas e ka momente që çmëndën. Maturale, Zholi, videoa ishte vërtet e lezeqme. Edhe kënga në përgjithësi ishte nice. Me gjua me qejf. Atë violinën dhe unë jam mjeshtër me atë dhoj jo, se bisha kam talking shit. Po, nejze, pa më bushun ko, video ishte kjo. Maturale, kënga re ka dalë sot, më duket sot apo dje. Dhe thëmë t'i pim pak më shpejt. Po një gjë, ju që keni... që e ndiqni kanalin, se vurarez që ka di shumë njerës që ndjekin kanalin video mas video, se ka disa njerës që më shikojnë rastësisht, më shkojnë një video nuk më shkojnë më. Më këtan, edhe ato okej, okay. Po ka disa njerës që mua më shikojnë video dhe regullisht, edhe nuk e bëjnë subscribe, po s'ka kuptim, sepse tipu e shikojnë shdo video, so fucking bad, no? Anyway, kjo së video përqero subscribe të kanali, mund më kontaktonit e Dani Reaction në Instagram, komentoni në qo se këni një qka për të thënë like edhe shimit e tjetra back.